e madhe dashurie midis këtyre. Kam bërritur në Tiranë për të prezantuar botimin e librit të saj më të ri, shkrimtarja shqiptare me banim në Zvicër Elvira Dones. Më pas Heshtja është libri që përmbyll ciklin prej tre romanesh të autores, i cili ka nisur me Yjet nuk vishën kështu dhe Ditë bardhë fyer. Si gjithmonë tepër energjike, Elvira Dones kishte zgjedhur që këtë libër ta prezantonte në një ambient intim, siç është Friends Book House, ku ajo është takuar me miqtë e vjetër dhe i është përgjigjur pyetjeve të gazetarëve. Sipas autores, bushti kryesor që e lidh këtë trilogji të saj nuk janë personazhet, por dhimbja, e cila ka qenë kaq shumë prezente jo vetëm në jetën e shqiptarëve, por që ekziston në jetën e çdo njeriu në botë. Sipas saj, këto romane janë shkruar në shqip dhe jo në gjuhën italiane, që tashmë ajo e ka një gjuhë të dytë, pasi vetë narracioni i duket një punë tepër serioze dhe mund të ndihet i plot dhe i qartë vetëm në gjuhën e saj. I kam lëshuar pe në një farë mënyrë gjuhës tjetër, që është gjuha ime adoptive, që është italishtja. I kam lëshuar pe gjatë shkrimit të teksteve dokumentare, gjatë publicistikës ose në shkrimin e skenarëve të filmit, por jo në narrativën. Narrativa është tepër serioze, letërsia është tepër serioze për mua për ta kthyer në gjuhë tjetër. Shqipja mbetet jo vetëm gjuha e nënës, por gjuha e pjekurisë dhe rritjes dhe ëndrave të mia letrare të shumë viteve përpara. Atëherë kur prisja që dikur të ndihesh aq e pjekur ose aq e përgatitur ose aq gati për të shkruar, nga që është gjithmonë një proces jashtëzakonisht i gjatë.